diku rreth orës 03 pas mesnatë në periferi të Tiranës janë tre personazhe. Mendohet që ata janë të përfshirë në botën e krimit, por asgjë nuk është ashtu siç duket. Droga është misioni i tyre. E keni sjellur plaçkën? Po ti i solle plaçkat? Për çfarë plaçka është po flisim, sigur do shkonim të merrim drogë, vëzir. E kam shakator. Kujdes me fjalët, më shok se na përgjojnë. Nxireni pra rrobën. Na jep ti rrobat i pari. Po sigur të më gënjeni u mua. Ha! Po sigur të nga gënjesh ti neve. Po sigur të ju gënjeju njuve. Si? Jo, ishte thjesht për intermezzo. Vazhdoj me shkëmbimin e rrobave. Ju kapa! Aha! Unë ju kapa! Jo. Aha! Unë ju kapa! Unë jam agenti infiltruar. Dhe keni të dy nga një sniper mbi kokë, tashim këto momente që po flisni. Jam unë agenti infiltruar. Dhe ju të dy nga i sniper dhe sniper jot ka nga i sniper në kokë. Jo, agenti këtu jam unë. Dhe ju të dy dhe sniper ju e dhe i sniper që ka në mbi kokë sniper ton, ka nga i sniper nga unë mbi kokë. Erplin dhe Egi bëni çdo gjë në lundën e shtetit. Sa të jem unë gjallë nuk kalon asnjë grimc drog këtu. Jemi shtet i fortë, ne? Unë e dija që do bëni të shu, pra ne kam vendosur dy snajperat të tjerë, mi snajperi që ke vendosur ti, mi snajperat e këti që ke vendosur snajper, mi snajperin tim, që isha vën snajperin fillim kokë. Jo, mërë, jo, papa. Jo, mërë, s'ma jëndi do të mua, unë e dija që ju do e dinit, dhe unë e dija që do të dinit para meje dhe prandaj, unë mora masa. Jo, mërë, jo, unë e dija që ju e dinit që ata dinit që ne e dinit, po ju e dinit se unë e dija, unë e dija ku e dinit, se ku e dinit ju e dija unë, dhe hop, nga i snajper mi kokë. Po dhe unë e dija që ti e dija që ti, unë ti aja jo ne ju ata, to i mjëshu me peselin që hambu salam salqiche. Papra, unë kam ardhur t'ja arrestoj juve, dhe e dija që do t'ju arrestoj e përndaj më arrestoj. Unë t'ju arrestoj juve! Ua, më plak, për si ka mundësi që ju arresta, po ju arrestova. Po jam unë ju arrestova ju të shi. Po jam unë këtu dhe nuk lejoj të shitet drogë, se unë jam polici, anti droga ju shitit drogë, dhe sa t'jem unë këtu nuk shitet drogë, se nga porësit ministri. Amo, qaka, kushka? Unë e kushka? Unë erdha t'ju arrestoj ju të dyve, sepse ju të dy merrni me drogë. Unë në të vërtet nuk jam unë. Unë jam Visjani. Jam agent infiltruar. Angla të preftë. Fal, a je Juli? Unë jam Albano, ky është Visjan. Çfarë? Ja, mërë, si që ka ky Visjani, mërë? Visjani e ti, mërë. Unë jam Albano. Dhe unë jam Juli? Dhe gjo ma, stop një, plek. Bërë një sekund, ta zhidim. Ta zhidim, një sekund. Urdo. U bëm, lem shashtat do të policat të mënqur që jemi. Ta shift. Ti në fillim ishe Visjani. Po. Pastaj u bëre Albanua, pastaj u bëre... Pastaj u bëra Juli. Ta shi si përfundim këtë dombash. Bëmba Juli, vla. Dombash Juli. Po, dombash. Mua më fut Visjanin, po marr Visjanin. Do me... Jo ma jo t'ja dhashti, ti Julin kjo Visjanin, më ngecet Albanon mua? Të qa mu le genja mune? Dalier mu. Sjale gjoj, po marrin të shi... Mi në regu, atere, unë jam Albanon. Unë jam anti droga. Ti e Juli. Po. Ky është Visjanin. Po. Ta shi unë jam polic. Po. Jam i anti drogës. Po. Ti kujtje? Unë jam i anti drogës, polic. I anti drogës, gëzohem. Gëzohem, si ka lovë, mirë. Fal, po ti kujtje? Unë jam kreu i anti drogës. Ti e kreu i anti drogës? Po. Dhe Albanon ma lartë mua, ma fëtë mua. Po, ta lartë. Bravo, zoti kre. Tani qa do bëjmë, për qa kemi arru? Fal një sekund, fal, maj Albanon, ti dhe jenë regu. Po e mbaj Albanon e rëndësishme e shë... E, po pësës maj Ullin ti? Po e mbaj të praj Ullin ti, pëse pëse në lurin me sashi? Ato lekë dhe drogës ti kur pësjelesh drogën mu. O po se mjep lekët ashtë, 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 po
Mos bas, mos e bëj. Mos e bëj se do t'jap lekë. Do t'jap jap lekë. Do t'jap. O bra, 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 bra. Alo? Sa e? Sa e ti e? Okej, okay, zoti minister, sa e, se një shok, se bëzë kusta një. Okej, okay, zoti minister, vra njërin, është shumë e frikë që më nja bërheqe, nuk më e rëndot me këtë punë. Falem dirit, falem dirit, jo, falem dirit, falem dirit.